Dale, Bill. Sara. T'lum ta, Bill. Sara, bravo, po. Dita, po. Pore, po. Me, Bill. Qa me bo? A dhe, Bill. Sara vjen vit i ri, gjithë në kohët, dyqysh. Kor, Bill, s'kena pas, dyqysh, edhe... Baba jam kur s'ka pas pare, Bill, më na blej lodra. Edhe o bim me 4 vjetë, o bim me 4 vjetë, kum dit që baba dimri është rrën. E se baba jam s'kesh pare me nablej sene edhe në thikë që me dhe me baba dimri në kalzike që rrën. Cëftë në konë, o bim, sen s'kena pas. 30 fucking vjetë i bon, o bim, halala këmi për festa. Lema re bim, këshim e jetu në Finland. Këshim shku në ato qendrat. E ata në këshin... Dosht, në këshin njerë dashni shumë, në këshin për gdhel, në këshin për qafu. Pa s'ka? S'di, Bir. E dinë, Bir, sa... sa fukareja është të sinash, është të që edhe në s'ka as gëzuar mja bo. S'ka me s'ka? E tani po thojmë, Bir, që e na degenerum na. Ajna na degenerum, a? Kush, Bir? Na të re, Bir, fora e flesht. Jo, Bir, jo. Na jena birë viktima. Ani kosh për dhe që degenerum. Njerës që vjedhin të në kohën e menojnë që shme vjedh, e dalin hojnë mëtë me statusa të me dhe me mshesin moral. Cofë mune, o birë, cofë mune. O me sa ba, si jëmë qukë më kajtë, o birë. Kërë qova për gjumit, hina në salon, birë, po është në nënteme dhe me po bojt diçka për vitin e ri, i qele kapakin e të njerës, që me pa, o birë. Pasull me asht. Ke, qish tot. Qish me hangër më ratan. Vas jena për vitrinë na obir. Ja. Sti, Bir. Qere bir njërzia me breva, me drita, me pishnoja. A na sen. Qere bir një astë rejt një këse jullit të ra, Bir, a vëdhen. Thunë me menu një dëshirë plëcot, Bir, qere. Qera, o bir, ka gjasht në ditë, t'i shëqa si për sen. Alo, folet sëfq. Urime vitin e rije dhe ty. E ishala që tokë pëndon në 6 pjese për të botë plihon krejt. Ha? O bir, po të të një ajak ka 50 euro. Gjith? Po të të një ajak ka 50 euro. Gjith, o bir, gjith. E ku? U kry, hajt. Mështë të thuj u kry se harran, mështë të thuj mëra u kry. U kry, mështë tanin heq. Le qëllësat të kere ekstremit. Po, qëtash po vinona me njerë po nisëm. Po, hajt heq mështë tanin ty. Hajt i tung. Kush ke bir? Kush? Kush ke në telefon? Pa shërëp se diva, loj. Ama që telefon, ama telefonin. Po, s'ka bateri, jo, bir. Ama që telefon. Tonal. Po, thartës që s'ka... Po, kush ke o bir, kush ta ka 50 euro se për avin, kush ta? Me kajtë nonën së kam kujtot. Kura! Që birë që edhe një astëra e do, birë. Pa ikë, ikë. Pa qatë punë e kanë ata, birë, kanë mero. Hajë me pone e banesë që shkëm përpjetë, birë, që jam që ditë. A, birë. Po, ja. Ja, arraj ty, be bëllë mirë që thire. Po, u kry, hajde, u kry, hajde. Ka thirë të në që ka di që arran. Kush? Kush, hajde, po shkojna petakojnë halabin. Cëri lab? Atë për birë, hajde, hajde. Që një adapter, o birë, jo, s'te koka. Diqka ti e të... Ngoni, e para e punës, është dashtë mu vesh pak si njerës. Qa ka mërë qaj? O mirë. Mirë, qëto është kërë? Në skema lab. S'kem cindin s'ta kem, se dhe na kem qafë mund s'kem. Kem qafë me konë si ketë fëmija e botës. Ti e Liridonia, po? Hap. Për të tojnë që e njëri ma i keshë në Kosovë, se di sa është të vërtej. Sot është, s'ka ku zhënë tërë. Mediat, lam. Mediat për e egzagerojnë sanën, se ja, më zbi prej e ty në. Mediat s'kanë ko për më marë me ty. Po, në dëgjamni, ju kom thirë, në fakt, për me kry një punë.
duheni nesër me mëngjes, dyt apo tret me shkru drejt aeroportit. Për me mi marë musafirët e me pru dhejtë. Okej. Okay. A kje emrin Labart? Jo, Labinat e kom Labi. Më tirin shkurt mundesh me më tirë dhe Labi qysh dush. Si vegim dhe qysh. Hani dhe? Okej, okay, edhe qashtu e lojmë. Nga më vegim. A është të vërtet që këto estrada, këtat muzikës janë këtë kësi kështu? Edhe se ti ke intervistumat edhe një ke popi kërën konë me trenirkat të komtarës të Ukrajinës. Dhe një ke intervistu gjithë e jo ke dhonë. Kështu. Edhe strada jonë si njerës krejtërën që janë, që ka njerës edhe të mirë edhe të këshi edhe pëtëm e ka edhe të mirë edhe këshi, dash krejtë së mujë me konë perfekt. Si mutë, edhe të komut të hullë, komut kësi të kopsit edhe komut normal. Apo shkëndi? Po, edhe një pytje vegim, a është aeroporti mazvorëvë, edhe që ndo vorë atë? Mami ta kësha marrë në një taksi se më marrë me juve. Qëllë njerë që shkojmë na dhe krym punë. Edhe një pytje, po. Sa herë hypë në aeroplan? Garant 4-5 herë, ma shumë. Dhe qëmë, nuk është me rëndësi sa herë jëmë hypë në aeroplan, po mirë i shkun që ju mu qu ka dole, me shku të shpije, se nesër me mëngjes qoheni, e bëni ka një tosh, plani dhëmt, dhe jeshen i mirë edhe mi prit një mësafir të amon që është duhet i mi bjeni dhe këta. Okej, okay, shumë i rëndësim, Lab. Shumë i paftyrë, kuk. Lab, unë e kam shumë respekt për libra që i ke shkru, edhe t'jam mirë njës të njetën. Heq e që kur gjabë edhe një nëmë jemi atë kohë shembul ty. Edhe nëse diqysh kur jem koni vëgëll, të me thonë par vjetë, rëp të shpizu më kanë thonë që kur të rritë është ke mu bosi Labi. Për qa falimderit, jo vlashko, falimderit ty, që ke bo shumë për neve, që do mësë për mu. Apo qoni, shkoni. No. Biru. Haj. Hajde se përshkojnë. Mlej. Falimderit. Shim. Lab. Po. Aksha mujtën me najtë se dhe kam oshtin e gjone, garant ata musafirët morin kufera e veqin gushtoja, edhen. Okej, okay, rejtje. Pa probleme ki. Lab, që është lëmëtëria, se te edhen? Lëmëtëria është zemër që ti shkon qëtash në dhomë në altë, të presin ekipi jemë, ta marin masën, ti bojnë teshat gati, veshësh, vjen nesër, ta më qështuat. Apo që është shkon në dhomë në altë? Qa tha dhe njerë? Presin ekipi jem, ta marin masa në teshave, edhe të veshen, të bëjnë top edhe vjen nesër, që kjo rëmë të ri. Nuk urim. Lab, ti herojem. Si kur në zim bloca e qëta tjertë. Lab, a duk në atrash? Jo, zamër, jo, shumë mirje, perfekt, ja. Perfekt. Haqko në altë, bënë gati. A moj me të përqovë? Burim, Allah i dhe ku i gjithë këta kretena. Dhejme dhe i befasojnë. A i gati, hajde. Një, dy, dy. Uaja! E, apo vrena i sen? Jo. Dybo. A që i ka na vrenë që këna gjithë syza? Qëtash, po. I këna morë të optika moda për më dokt matë bukur. Mu kompletu, dhe me thonë. Po dej, që këqire.
Nejse, ma në fundu veshëm. Nuk e ka let as Estrada. Estrada lin nuk bohësh. Estrada e mirë i thith dy nona. A shkoj mirë. Ku? Po po aro, jo i bol. Ufa, mjëgjë. Qa bo në vlo? Qa vlo, që shetë? Ollo dhe. Hej, Ljabi më tha, me ordë me thonë në ty, së më thaj mu, me ordë në ty me thonë që a i tha, me mi më ordë mosat, e bo në lupë pak. Oke, vlo, që dënë me vishë? Na i tesh, vlo, që a keni për tesha? Po, që ka përduhet, ma specifikisht ty, vlo? Po, diçka mos me njërtët, janar, acar, tash, ftaft, na i bund. Oke, okay. Okay. A bojmë diçka ma festive, ma se viti ri, diçka ma solemne, që po thute? Edhom, menua diçka ma festive, ma se viti ri, ma solemne, diçka. Oke, okay. Qëfar ma sa ki, vlo? Em slim fit. Së po besa na? A, ti marrë ma sa, vlo, ma mirë. Mësë më në shëpa motë. Qa ki, vlo? Osh dhe Allah, se veç i josh nga kur të mprek t'i gosh. A, u olin në gojës. Ma qo? A, po në olësh? Vazhda, Allah, vazhda. A, ne ka kratë. O, Bir. Ha? Të kishëm mujtë me marë një kjerë të auto mujë, bre. E me shku me marë këta me... Së ta më sa firë mi marë me kjerë ty në kuku. O, pi, ke tjetër ma abet kur peki kjerin e mira. Po da, është qarë. Vesja qelë gjamin loqkës edhe ja bon... Ej, ajde pak! Edhe i kam bret okere të mira, bre, Bir. Kur nuk e di ku i bjen aeroporti, Bir? Ason. A ma qënë telefon? Në. Ta qifësha korporatën që si bën katër zhia, e këshëm lybile në map. Kën Bir? Kërkën Bir, kërkën. Po lab njëri ngëm. Po ngëm e kalumë Fushkosovën, e kalumë në Polin, edhe i kalumë këto tri rrëth rëtullimet. Me qinë nëmënë nuk jam ka isha aeroplanat kërka. Po e di e njerë, e di që s'parkohen në rrugë, a mos se m'ka shu aeroplana as kështu kërka. Nonën e majtë? Tëri, dy pluma pishojmë tëj. Një kodër. Dë tela të rrimës tëj, jënë. Mas kodërës? Okej, love you, love. Ta shpedi. Dhe di. Qërë, Bira, zdim ku është aeroportja. Kur s'kina hybre, nonë një kojshë? Ja, Birën e kom hybë. Unë jëm hybë me 4 vjetë. Jëm hybë në aeroplan, Birë. Kur jëm këthi pisu e disë. A të i korë? Foki. Fukaralak Selmani. Ej, Birë. A nëllë me Birë dhe në makëse, se këtu ka gjithë shka. Edhe është lirë, nëllë marëm di shka. Ani, nëllë ku... Që makësi, që makësi? Ose se ka gjithë ka, makësi. Nëllë. Gjë. Qum. Ajde. Lema veç vis të shtë të moj që të pak të shtyr. Po jemi, se unë e shtyr, Birë. Ani veç dorën për qësë që të s'pa bëj kur gjë. O, Birë. Ani, bre, ani, qaki. Që? Oh! Ja, nuk ka i mundën, kamerem shef të është. Jo, Bir, nuk ka kamerem shef, Bir, nuk ka për këta i kanë vesh i kanë dirë, Bir, se ta herë thar makësi. Po, tonë këto sene i këna bret tjepin një 2-3 euro. Po, këna për të mjëllon, 2-3 euro? Për t'ja u kësej. Po, asë mëre, Bira, t'ja për dala, po se ta herë dhe unë e këto. Edhe i këna nga të të kësa prejnë kolion 2-3 euro. Këto dhe kënë gjmimin më të lira dhe për se ta herë dhe në makësi. Ani, hajdi. Veç pak që të të shtyjone.
Djali Bezhet pa cullit jam vlo. Aj treti. Ok, vlo, vjen mirë shumë. A besohet e rëba qeps e kena një piktur nga blen, 45.000 euro t'i bën. Ok, super. A vëzhdojnë? Oh. 4 herë në dita ho buk. Nice, fenomenal. A një me hej, boba e mi përkrov shumë studentat, apo dhe ta qes nëj burs. I kom kry studimet të në vla. Qka është? Fashion design. Kërësa? Jo fakultet, vla. Gjithë këmë menu që fashion design është hëbi, edhe si basketi, futboli e këtu. Se boba e më gjithëm ka thonë që veç biznisë edhe ekonomiko janë fakultete për një me. Dhe qatë punën boba ty? Arsimtar biologjisë, vla. A vazhdojmë? Po, vla. A e sigur? Po. Hajt. Shënë të dojnë, A u kry, vla. A ma të shë? I këzofsh. A së përvazhdo me mota? Më birë më ka dhe s'ka pokin e kresa. Aaaa, birë. E të thirë tezën më të qmallë pak. Që sa sahat jena vre që të u bo tërë natë, o birë. Do me më ka bruhi. A, birë. Sa birë në jara u bom rrugën, o birë. A? Ta një respekte shumë shajat 40-40. Me në zezja të mbirë. A, pjo së birë në ashtë të nuk e natë, be. E më shna ka në tensioni. A dojnë me mërën tokë, o birë. E që shë pa temrin? Tracy. O është Amerikësa? Amerika, Anglija, është i birë. Vëse huja për më dobet. E që kjo është aeroporti, ha? Ka. Vi kom menu bajgi matë matë. Ja, s'ka shërë gëllëm për kësë, o birë, që kasë? Fërma beti në të bua. Oh, shit! Oh, nëna jeme. Ku birë shola që kja? Inshallah ngruja e gjigjes. Gunata e Liridonit. Hello! Përshëndetja. A flisni ju Shqipe? Po. Ku e keni mësu? Shqipëri. Unë jam nga Korça. Nuk fliske si korçare. Fliske vesh dush më mungu. Unë jam nga Gjirokastra. Mahala të marëve? Aty te Bunari? Edhin, ke parasysh? Aty te mahala Ismail Kadares në gjithë. Edhe në shpia t'i kemi jaka-jaka aty. Mirë o birë. Ikin tani? Kosovarët e përdorin fjallin ikin për ikjet shpejt. O birë! Ktheu! Hadi. Nuk tha me ikë për birë. Kushe? Jam shumë i lumtur që kam prit vitin e ri me Lobin. Këtë këto yjet e estradës ju kanë lutë me organizu intervistë. Që ki parë zot? Legendi. Horip, po voli Kosovar që mos me na marrë vesh. Me mujt me më janë punën me kap nëj sen në qantë. Rishkja 12.000 loqkës. Oj, piroj, zban. Zban se këka e bukur, bir. E këtët bukur atë janë sad, bir. Po thua? Hop. Bir, ka mundësi që u dashurohë, anë të. Po në kënë nuk je dashuruti, hajtë veç kalëzëm. Kalëzëm për një femën që nuk e kaj ti. Hajtë, kalëzëm! O birë, amo kjo kemi qelë sytë, o birë. E ke bo që i ka bo Marina Vjolca Gjetit, o birë. Ja ka qelë sytë. O birë, vesh të mishë do ka rrenë. O birë, edhe në kom qef mu martu me nëjnjo prej estradës. E mikit Megi Pojanin.
Shumë ma vlon Instagramin, a? O, birë, zbën, o, birë, zbën, se ajo, ajo s'ta përfil nonën, o, birë. Me shku, birë, më martu me kësit e stradës, edhe me adin kësi që pinë hapa, e masa ne i shkonë në deti, edhe në bon foto, till the end of life, edhe kur që është me saba, ves ta lyp divorcin. E, ka deviju, ta, ka deviju bota o sullo. Më falë, zonja po zonjush? A zonjush. Me se mereni? Jo modela. A, edhe unë isha model. Vitëv 90, po mu djek ftyra tani. E, sa liber isha me hjenët e vetë, ma djekën ftyrën. Këshin model ti? Op. Më pastaj e vrava një vlonjat. Edhe për punë zus ka shbëra 13 vite burg. Unë kam qenë moderator moti të këte një televizion lokal, TV Fieri. Do me thonë, ju nuk jeni Kosovarës, jeni të mundu kësi për Kosovës. Jo, jo, mërë, jo. Kosovarët jenë veri orë, ne. Jo, jenë koktolla ta. Jo. Okay, fal, ja, profen tjimin. Jo, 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 no, unë jam nga Korça, ky miku është nga jugu. Da. Më qëfar mereni? Unë kam një hotel në qender edhe me ndërtim. Unë i kam dy objekte, jam pronari shumë kazinove, letra, bigjozi, e këso gjëra. Bukur, shumë bukur. Puna? Jo ma, ta është këshumë përgjistje. A, qenë ke bukur si rezet e dilit sabajt. Nale, nale, nale bir, nale bir, nale bir që të se e qpove fort kuku. Ajtë, budal, ajtë. A jetu më përcila? Po. Pse? Nështë po kom qenë me të përcila lojnë edhe në që bënë gjatë ditës, qësh hanë, qësh rrenë, qësh delë bedhome, qësh henë. Qite me nënën, qite! Ka dole, prit, prit që tu. Kuku! Fali, mos keni një shishk me uj. Jo, nuk ka uj. Që tri herë, njërës e Sali Berishës po mënohen me Helmu. Që tu Helmu, ma i ka hëngër është tu plas? Jo, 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 kjo është sëmë terrorist. Da i liritonin tim të vogël. Sali Berisha ka organizu me Lulzim Bashën, me shkatru këtë shtetin e Kosovës. E dion e? E dion sa dit ti, po a do ikim a dorim tu? Ku do ikim? Po jo unë e ti, ma do ikim takojm labin, po na prit labi. Cilin lab? Labi pra, tu na prit është, asështë tu na prit. Jamaica, Jamaica, tek, teketin, teket, teketin, teket, tekepi. A di se o kon hedi kështut me do fjet zeza? Tok më ka bo, helaq. A je pak, qërë që të sen, qërë, koncentro. Qërë? A shë qërë një vojnë që të sene, pap, pap. Qërë i qartë jo, ma? O birë dhe, o morën, o birë zëtë dhega. Ju, sa shpifur. O birë, të 2 euro që i përbi ma marë, qërë dhe kolabosi. Ku janë 2 euro? Qërë, birë. A jam shliru, zonjusha. Dhe t'kila i këmë hukë. Hajtë është unë apit labë, e. Hajtë. Tës, tës, tës. Ma bre, lasë se këmë lidha rapë. Piu, piu, piu. Gjemi jo, si shko kënjeri. Tës, tës, piu. Si shko kënjeri. Piu. Dashëria për nënën është më e modhe se zo graviteti i tokës. Nëna është embulli më i mirë i dashërisë. Dhe fëmijet janë asetet më të shmuara të nënave. A, që është të ljopi? Që është u ladik, që është të? Shkoj me një kën nga jugu. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Drop the mic. Për
fatsus, Invisalign për Kosovë. Alba dent. Si? Ajo, kur gjëm? Një trip tjetër. Qëre, njët për investime kjo dost jam. Qërja dhëmët, për protezo është shumë i fort. Aha. I vetëmi në Kosovë e ka. Okay. Qëre, që shë vizlojnë dhëmë, qëre. I mirë është, djallë i mirë, begi. Mos është për mirë sigur trisë një ambulantën. Një, zëmën me shkun që ka u kësë i ka njerë se liberishe atje. Në i ku ka, anë? Harin, grabi? Urdëra? A thithë, rabi? Ja! Oh, shit. Ala. Ala, be. Po pra këtu jena, është ky pronari hotelit shumë keq. Ti unë kush është pronari, më pronari jam, thot kë. Foli erë. Alo. Ha? O labës. Qabone, që qëtash po vina? Po, po, u helmu begja. Begjet pa colli u helmu. Po di, hajtë, hiq më stanim, po, po. Që qëtash për pak po vina. Hajde, qa o tëngë. Kuh, kuh, kuh. Shit. U abita. A, ho dhe telefonin t'im. Po. Definitivisht një pomi me kuptu. Kom prit që kena me bo një program pak më ndryshe. Jo, ullu në përkarika, vjen këngëtari këndën, mungje shamijat, minzil, këce, muzik, humor, muzik, humor. Pse orë DJ, gjimi jo, me ndryshu gjithçka konceptin mrenda për mrenda emisionit. Lobi është ka thët, kur që nuk kanë regull. Lobi pëtër nuk kanë ma gjallë. Ju, i një bosit dhe kasejt atë vitit rikhtin erë. Ndi humor një kongë, a bën pa kongë, a bën një vitri pa më ndryshe. A ka mundësi ti që atë mikrofon me lëshu? Shka të vendi? Ryshe, respekt për ty. Qka mërë kjo kesh me të myte? Të natën e gatë, të nditën e gatë, ka shkaj, ka cilna, vish kesh, unë s'pojme me të kuptua, e mirë ti. Ojnë vish respekt për ty, jo lapsës. Evë, qka i buna vetit e nonën ja ka isha. Shojte a, a shohë është bira? Dolla me dhejzë një se sëmë kërka. Allah hile aji apet jetu ndjek. Vëzhdolla pak për fresh air të Prishtinës. Gavla shka, po mduket që ki nevoj për punë. Edhe une po të më të jep një detyrë një punë sonte. Mos me lonë asin njëri me himë rena lokal pa e pas ftesën. Do me thonë ti po thonë mos me lonë kërkët me himë rena pa ftesën. Po. E bojna një foto për Instagram, të qesë hira e porën punë. Gavla me, krye punën ti një herë që është duhet e masa njëra e bojnë foto. Ja, be, a e ki bërë një meqë i madhe e punën, a vish për me me i këqof, a la i le, kallëzëm drejt. Vish pak, sa sigurën s'le me dhesti, me gjithë kanë kam punë dole. Ku po shkam vlashkër? Së mund me hi pa aftes më rana. Po, ka marrë jenë vlo. Për që si e debotet kryt e kësha për hinë më rana, hinë, hinë. Hinë më së vënë në mo. Ja u jep njeri mundësi në apet vënuën. Kë! Zotë i madhë, jam të shmenë me këta. Mundëm do të manë. Ahtung. Hare bufa. Lërik tona. Që të tjera? Lërik tona, vlaqko. Jënë të rëzi, asë jënë të rëzi. Lëriku kemëre, një ufton. Në fëtyrë. Ska faja birë, që sa sa të poshte për pjetë pesilin. A të birë se ta të shqipnis në besojnë në qëshmë. A krahun! Qaja, këti më birë në herë qashke, a kemenu në herë. Si të t'hap krahun, unë e me temër hap krahun, hap i kratë. Birë, së të krahun shkove mora dhe bardhen edhe nejken. Birë, po du me t'kallëzu diqka. Falë. Du. Qysh du birë?
Tu e birë si shok, ma brem, si shok bre birë mës bëstila? Okej, okay, birë, unë du e birë se të kam djallë tezës, djallë të motrës, qësh bre birë? Djallë të mizës. Se ti qësh birë, adin, një jetë e kena qu bashkë, ama kur s'kena mujtë njën i tjetërit një ashprej dashnin. Se jem toske edhe jem gjek, jem një lesë me dy degë. Furim e vitin e ri! Kur që sot që kë 2020 që 2021, helm! A birë, kë 2020 që shkonë mëtë vetë. Ma, mës thuj kësi fjallë banale, bi. Urime e vitin e ri, dhe është zote që familia jote me mujtë me nxy bashkë me ty. A në birë, shola familia jote në kodhëm familjare. E mderi. A jetë se mirë. Ku? Ku? Kja be birë? Birë. Ne astera e të bjerë që ne bjerë kësej na, që ka shko ka, a i gore bjerë më bëj, bjerë e disa gotë të re, që ka me poskën me musje, a i gore bjerë, nga myshde, ljabë, ma këta i followin Instagram, tha ku me të morë në tera unë me të qu, atje kish peshqe me hongër, tha unë të paku i ketë kry me i kitha, dhe masa sonja ku me qu në dërës me këshyrë që i ka bo tërmetit dursit. Allo se kështë ndrejsh dursin, më kallëzë i lobi mu, ketë për dek e lobi be. Lobinët, pëse se ke nëllë qeshmen? E dhe kështë të kashpia me kështë të jabo, dhe për menaj. Po juve se u ka këthy fëllojnë, për shta ma keni i noti mu. Ja u dhjef shara, për ja u dhjef shanguj. Zëmër, më vjen shumë keqë që ka ndodhë. Qa ka ndonë, po mjenë shumë keqë, për njëra dhe keqë për njëra. Për zotin, dhe mu po mjenë shumë keqë që jam duke diskutu këtë mua betë, po ishim vetëm ne dhe nuk kishte ku shkonë të a kupta. Ishim vetëm ne në makinë, të ishim athyti mua, fluturoj, se se kuptoj. Unë ka humë se kam qanë, të ishë pjertë. Lini kanë, ku jene? Hajde këtu të me. Qka po mdujnë i të hoteli, po këthëm një të lokal jam. Edhe këthe e një qikës me njëherë kuletën. Okej, u bo. Që po vinë? Ajo qova në aeroport me shku me marrë, ajo qova mi avjellë kuletën. Këta kuletën, shpi. Mbaje pjesën tjetër brënda në kuletë, du dokumenta të lutam. Brënda mundësiva. Ashtë shpirët në asenonës ta ku marrën, e? Na nuk jemi tipa që vjedhim, edhe që tash jem kanina shumë keq, edhe shumë i ofendum. Këta e një kuletën? Po mirë, tani, si keni turp të dy edhe më shikoni në sy, pas këni qenë pa moral pas edhe gjoja, se unë vëqme ju kam qenë, që kur kam zbrit nga avioni, dherë tani, sa kam artu, kam qenë vëqme ju. Një, ti gips, këtu vjallë gjithë kohën, ku i ku kuleta ima? Kuleta këta? A ku kuleta me kutia? Ka qenë loj vi, kuleta. Po, e kom pa, t'kara, t'u shku për autostrat, t'kara e mu ka toksi zok, e pashën e kur t'ra. Sirisht? Gjigja! A e kuptot që m'ke sel në aeroport, ma? Kuleta këta e. Bir, një më bërë, bir. Më m'fall fare, pa kulet, pa m'sel kuletën dokumentat këtu, mu mos m'fall fare, more vesh, fare. Kuleta këta e një. O bir. Fall! O bir. A ka mundësi me poli diçka me liridonin e... Shkoni, po një këtër një ma shpejt edhe me kuljet më këtër, hec. Okej, pe mare dhe... Nare, hec ma shpejt, me kuljet më këtër. Do të marrë gjithë gjithë shëf, ma. S'po i kuptoj as pak. As po mi me besu dhe më tonë që ndodhë dhe qëkja. Për teja, se ti mi sova. As unë si një, zotik me përvejke me gjithë shka, edhe me këtan përvej. Abir. Qa dhe qëtoj o mure bira? Qa dhe bimë mere ka për... Provoje... Që pe imanit jonë. Oh, kuku! Mere, që hajde këqyre se ti gjithë me dhe me këmune jahuqi. Ka për provoje, qyre ha-has në sëngihër. Haje? Po mirë bimë kemë. Po pëse o mure, mërë bimë, pëse o mure? Më që jam... Qa më dhejnë këtë bimë? Më të bolë. Po birë, të shme akëthej këllë jetë në birë. Tërë me këthej bilë. Ngom, kësa herë, adin që tira, s'pe pranojna se mujna me dollë shumë keq birë. Si rezisht e kom? O birë, aja u popi 10 metra, o birë. U po, kur ma bojnë e liridan, adin me full diska, të veç jashit e vullën, maca. Ani ngom, në prit, adin që shpja bojna. Kështë tim ke unë tira, për ti po më kalzëm për naj turnir futboli, diska lidhja kryt birë, se valojnë. Shkojnë a poshtë, si rëzishtë. Ani, që une ku mja thonë, edhe ja u shenë reagimin, pro, që une ku me thonë. Ani, ama këqyre, ngom, ti thuje, jo une. Ani, u kry. Hajde, nesu.
Mimra ma? A falet. Falem për një turnir të futbolit. Qëfar turnir jo bil? Ajo që po? Këtha guletën mbirë, këtha guletën qipës. Une nuk vjedhi kur, po adin këm dësht mi ble do bileta në nënës tem për me shku abdin jashtë Kosovës, se ajo ka me dek, e shkreta kur nuk ka dal jashtë Kosovës. Kuletën këta ja. Po ti do shqit po mve mu në stedio me këto muhabeta, do me apësh kuletën ti ma bëja, ti zotre. Po, që, po, që, mere, mëse për të madhe shumë, që. E kupton që kjo ma ka marrë, ma. Unë nuk po mëjshë a me kuptu hiqë që pa njerë zionë. Hiqë definitivisht s'po mëjmë i kuptu. O, zotin Max. Telefonin. Ha? Telefonin. A t'ka mëri ty telefonin? Telefonin. Po ka dole prese kur gjësë më latë për vitin e ri me vjetë. Jasht! Shumë pëk, ke me kujtu kur thes të ndanës ditës. Në tjetë ti shumë lërë, me ty shumë pëk. Pa të ndështi dhe ti e di me të pëk. E locate këtë rap. E dija pa ta prish këm zune me fake snap. Së sho që s'këm po asni her. Kështu që zërë më si jep. Vistrut na më këthy një mundësia ma jep. Ama durën, ty të hep kururën. Ti e ma queen për ty shkrije dhe burën. Hopa nëse për ty bona e shi ti ta butën. Jo kërkur suna vlesëna dhe i te kena nutën. Për perfekcion një definicion. Me ta prish i fin kur zgudzon. Për gjokun ton një mani se zion. Me ty shëtard me ti revizion. Habibi, habibi, me cëntari shtajnë namën. Habibi, habibi, du unë esh e ma susam. Po pi, po dal, gjithi bi bishme në mfal. Mke prit, kom dik gjall, s'kom besua ma mkenal. Bir, që kjo bardi, shumë ka me rrit njëtë, ngoj që apë të dosti. Le, bir, le. Bir, për i me vitin e ri. Mua të ke bo, bir. Mua të ke bo. E nëse me dhe një vetë tash me njësë që shto katastrofë. Shok son të dobi. Doja gjej unë fundin gotës. Ti aroj halet e botës. Do të ulem dhe dori. E me shok son të dobi. Doja gjej unë fundin gotës. Ti aroj halet e botës. Ku shepi një gotraki. Lezetin një të sjati. Krye cofrës vej shëshënin. Kam thonë shkoj në vin. Ku shëpi një gotraki. Lezetin jetës jadi. Krye cofrës dhe i shëshnin. Kanë thonë pare shkoj në vin.
Nalo, nalo, nalo bir. Nalo bir, mo, hajt. Kë, kë, qëre me bir, qëre ne ki emra, tu e kol nejen. Halal i kofta, gjithë ka dit me bo neja. Bravo, bravo. Leve, bir leze, mo të ke bo, mo të. Njere, shumë more pak më këtëve Njën të rinë sa shtrejt më shite Her me muaj, her me vite Ku shëpimi gotra ki Lezetim jetës jadi Kryet sofrës dhe i shoqnin Nga thonë pare qkojnë e vin Ku shëpimi gotra ki Lezetim jetës jadi Kryet sofrës dhe i shoqnin Pare shkoj në vi Shkoj në vi tung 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 tung